Armiq, do të flasim për shqiptarët në Preshevë, për situatën atje. Kemi një lajm të mirë këto ditë pasi një delegacion amerikan, pas rezolutos si miratoi disa muaj më parë, ka zbritur vetë në terren, duke ardhur në Lugin, pra në Preshevë, për të parë situatën aty. Ishte edhe në Beograd, ku takua me autoritetet, disa sipas informacioneve edhe nuk e kanë pritur. Megjithatë, kryesorja ka qenë që ai ka parë situatën e shqiptarëve në Lugin, duke mësuar më shumë për atë që kishte dëgjuar, letrat që kishin marrë, kërkesat, shqetësimet, hallet, problemet e shqiptarëve aty nga pasivizimi i adresave, edhe diskriminimi pafund në gjithë aspektet e tjera. Por megjithatë, për të folur më konkretisht se çfarë është diskutuar aty dhe çfarë ka thënë dy kongresmenët, do të zhvilloj një bisedë me mikun e emisionit tonë, zotin Refik Hasani, gazetar publicist nga Bujanovci. Zoti Hasani, përshëndetje dhe faleminderit. Faleminderit shumë për mësim. Zoti Hasani, çfarë mësuan më shumë amerikanët që erdhën në Preshevë? Vërtet, vizita e sotshme realizuar në Preshevë nga dy kongres amerikan, nga kongresmeni amerikan Kate Self, republikan, dhe Suhas Subramanian, që është demokrat, është një rësie të veçantë, sepse dihet mirëfilli që Kongresi Amerikan me 21 janar të vitit 2006, pra të këtij viti, kanë paraqit një rezolut që në fakt i bëri fashë, ashtu sikur e thatë ju demokratë e republikanë. Kjo është shumë për ta përshëndet që janë dy taboret e subjekteve politike më të mëdha që veprojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra republikanë dhe demokratë. Pra, ishte fjala në rezolutën 64-11 të muajit janar të këtij viti, paraqiten një rezolut ku përshkruan gjendjen jo të mirë, gjithsesi gjendjen alarmante që ka një diskriminim sistematik shtetëror që është në mënyrë të organizuar nga instancat më të larta të Republikës së Serbisë, që bëhet ndaj shqiptarëve në Preshevë, Bujanovci dhe Medveç. Pra, marr për bazë që kjo rezolut tani më është brenda 6 muajorit dhe pritet brenda periudhës 6 muajore që është parashef ligji, dikun ka pjesa e dytë e muajit korrekt të këtij viti, të propozohet dhe të nxirret edhe të vendoset e pastaj të nxirret si akt, si rezolut që pastaj sipas ligjeve në fuqi atje duhet të nënshkruajë edhe shteti presidenti i SBA-s kështu me radhë. Pra, kjo vizitë është një rëndësie të jashtëzakonshme. Ne kësi vizitë kemi pa vetëm gjatë luftës, gjithsesi gjatë kërmëngritjes armatosur të ushtrisë lirëtare për Preshevë, Bujanovci dhe Medveç, gjatë kohës së luftës dhe gjatë arritjes dhe prezantimit të negociatave për arritjen e armëpushimit gjithsesi marrëveshjes së Konçulit, kur është bë më 20 maj të vitit 2001 e këndej. Kësi delegacione nuk kemi pas, ka pas vizita të ndërsjellta kështu me radhë, po këtë kur e marrmi që ndërlidhet drejtpërdrejtë me rezolutën, sepse tani më Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si Senati, ashtu edhe Kongresi Amerikan, si Bashkimi Evropian që ka edhe rezoluta të miratuara, pastaj edhe është ngritë çështja edhe në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Pra, kjo vizitë është një rëndësie shumë të rëndësishme që ne e marrim parasysh që ka ardhur si mbledhjen e fakteve dhe provave dhe kontakte drejtpërdrejtë nga afër që u takun, siç e thash edhe në fillim, me kongresistët nga takimi për gjendjen aty. Po, nga ajo që u pa pas takimeve të realizuara që kishin në Bosnjë Hercegovinë, pastaj në Beograd dhe zbritën në Preshevë, ato deklarata aty në ishte që vërtet Serbia ka të lashe të mëdha me shqiptarët në Preshevë, Bujanovci dhe Medveç. Kështu e thanë, dhe normal që në këso vizitat të tilla ato si duket ma shumë janë kontrarezervume dhe presmi që rezolutat të miratohet dhe të ngritet nivelin më të lartë
të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe në mënyrë institucionale pastaj të zyrtarizohet diskriminimi dhe pastaj Serbia